Jemi rikthyer sërish në studio, do ndalemi në zhvillime që prekin kronikën e Zez, ku një laborator falsifikimi dokumentash është zbuluar në Korçë pas një periudhe 5 mujore hetimesh. Policia ka dhënë detajin lidhur me këtë mega operacion ku ja vënë pranga 3 persona, të cilët ushtronin të verbitari kriminale kundrejt pagesave nga 300 deri në 1000 euro. Por për të folur për këtë operacion, detajet që vijnë nga Korça, kam kolegun Gjensil Shkëmbin, lidhje drejt për drejt. Gjensil, përshëndetje. Përshëndetje Thimi. Atëherë, unë shoh që jeni në një vend turistik, do të flasim për turizmin pas pak, por duhet ndalem pak fillimisht tek ky operacion i policisë Korçës, cilat janë detajet që ka sjellë policia lidhur me këtë grup falsifikatorësh. Është pikërisht ky operacion i koduar nga ana e drejtorisë vendore të policisë së Korçës, i cili është finalizuar vetëm mbrëmjen e dieshme. Duhet specifikuar se hetimet ka qenë 5 mujore të drejtuara nga prokuroria e rrethit të Korçës në bashkëpunim me sektorin e hetimit të krimit ekonomik, por po ashtu edhe sektoreve të tjerë të drejtorisë vendore të policisë së Korçës. Bëhet fjala për Thanas Shollon, Besnik Dinën dhe Artur Akip. Tre këta persona kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për të falsifikuar dokumenta, kryesisht karta biometrike, por po ashtu edhe pasaporta biometrike për shtetësit shqiptar, por edhe të huaj, kryesisht të vendeve të treta. Duhet rikujtuar në fakt që qarku i Korçës është një qark i cili është kufitar me Greqinë, pikërisht persona kryesisht sirian, por qoftë edhe ata emigrantë të palishëm që vijnë nga vendet e luftës, nga vendet e pasigurta, nga vendet e treta, kanë qenë ata cilët ka qenë të interesuar për të përfituar në shërbimet kriminale të Thanas Shollës, Besnik Dinës dhe Artur Akip, të cilët janë arrestuar ditën e mbrëmjen e dieshme. Në fakt, bëhet fjala për një operacion 5 mujor, një operacion në fakt i cili duhet përgëzuar nga ana e drejtorisë vendore të policisë së Korçës, ndërkohë që vlen për t'u theksuar një kletçkë, nëse mund ta cilësojmë këtill nga ana e drejtorisë vendore të policisë së Korçës, pasi specifikojnë që mega operacioni është duke vijuar, pra me sa duket proces verbali për këtë operacion nuk është përfunduar e mendohet që do të ketë edhe persona të tjerë të cilët mund të kenë bashkëpunuar për sa i përket këtij krimi. Ndër të tjera, drejtoria vendore e policisë së Korçës specifikon se mbrëmjen e dieshme, por edhe ditët në vijim, ditët e mbarshme, në fakt ka kryer disa kontrole të rrepta dhe të imdësishme në shtëpitë të tre të akuzuarve, ku në shtetësinë e Artur Akip është zbuluar një ambient i përshtatur si laborator për prodhimin e dokumenteve të ndryshme shqiptare dhe të huaja, ndërkohë që nga ana tjetër tek Thanas Shollë dhe te Besnik Dinë janë gjetur dokumenta të huaja, falsifikimi, pajisje kompjuterike. Me sa duket nuk bëhet fjala për tre amator, bëhet fjala për tre profesionistë, tre persona të cilët kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin, tre persona të cilët nga 300 euro deri në 10.000 euro u kushtonte puna pikërisht për të dhënë një kartë biometrike, një pasaport biometrike të falsifikuar, kryesisht për sa i përket vendeve të zonës Schengen, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonës së Kanadas, por jo vetëm. Janë këta tre persona, të cilët nominalisht ndodhen mbrapa ekurave të burgut, pas 2 apo 3 ditësh pritet që në fakt qytet masa e sigurisë së tyre, ndërkohë që duhet specifikuar që është pikërisht prokuroria e rrethit gjyqësor të Korçës ajo e cila e ka drejtuar këtë operacion.